Niveli ullët i vaksinimit, por dhe numri në rritje e infektimeve ditore, ka bërë që Italia fqinje të vendosë nga sot blokimin e të gjitha udhëtimeve nga Tirana drejt vendet fqinjë. Për këtë arsye, kemi dërguar në aeroportin e Rinasit, Arment Piren, që na njofton për situatën. Arment, të përshëndes, janë të shumë besoj qytetarët që ndoshta nuk janë informuar mbi këtë vendim të beft, marë vetëm ditën e djeshme nga qeveria italiane. Si po menaxhohet situata aty? Aktualisht në aeroportin e Rinasit është kryer check-ini për nisjen në drejt Pizas në orën 10:30 për gjithë udhëtarët të cilët udhëtojnë për në Itali dhe nuk janë paraqitur problematika sa i përket dokumentacioneve apo kthimeve pas duke qenë se Italia nis nga sot kufizimet me shtetin shqiptar sa i përket udhëtimeve që vinë nga vendi ynë. E duket se pjesa më e madhe e udhëtarëve janë për arsye pune apo rezident në shtetin fqinjë dhe pikërisht për këtë fakt nuk ka pasur problematika të shfaqura të paktën gjatë mëngjesit të kësaj të martë. Por, nga ana e kompanive duket se ka pasur dhe njoftime për sa i përket të nisjeve apo dhe ndryshimeve të le të themi të vendimeve të shtetit të fqinjë dhe janë marrë masat paraprake që disa prej udhëtarëve që kanë pasur nevoja emergjente duhet të udhëtojnë drejt shtetit të fqinjë apo ka pasur udhëtarë cilët duhet ktheheshin padyshim në Itali, kështu që nuk janë shfaqur në dukje, nuk ka pasur problematika sa i përket udhëtimit drejt shtetit të fqinjë në këtë ditë të parë të kufizimit. Pushimet verore kanë mbaruar, le të themi që pushimet e fund vitit dhe krishtlindjeve janë largë dhe deri në 15 dhjetor pritet një vendim i ri nga shteti i fqinjë i Italisë dhe duket se turistët janë të pakët në këtë fund tetori për të udhëtuar drejt shtetit fqinjë dhe kjo ka bërë që të kemi më pak situatë problematike apo të kemi, mos të kemi pra mos rakordim mes linjave aerore, kompanive të biletave, por edhe vetë udhëtarve cilët kanë të nevojshëm udhëtimin drejt shtetit fqinjë. E qartë, ndoshta për fakt edhe të efektit të kohës shkurtër nga i cili u mor vendimi dhe po aplikohet, sot po lejohen, mirë po, qëfar ndodh konkretisht nga sot e tutje, gjëra do të shtrëngohen, pa dyshim janë të shumët edhe qytetarët që kanë prerë biletat e tyre për të shkuar në qytetet italiane. A ka ndonjë njoftim nga kompanitë ajrore, Arment, për sa u takon këtyre biletave? Do të ketë padyshim një shtyrje të çdo bilete turistike sa i përket shqiptarëve cilët kanë vendosur të pushojnë gjatë vjeshtës në shtetin e Italisë. Normalisht nuk mund të kemi një mund të jetë dhe një marrëdhënie mes pasagerëve dhe biletave dhe kompanive të biletave për të pasur një kompensim të këtyre të fundit, por që nga agjencitë turistike që edhe kemi biseduar, më e udhës është parë një shtyrje e biletave dhe udhëtimeve për shqiptarët dhe të shtetit fqinjë. Në këtë mënyrë duhet të riorganizohen edhe një herë pushimet vjeshtore drejt shtetit të Italisë deri në momentin kur pra deri pas datës 15 dhjetor kur është njoftuar se do të ketë një vendim tjetër apo mund të kemi edhe hapje totale të udhëtimeve mes dy vendeve pa pasur kufizime. E në këtë mënyrë janë le të themi shqiptarët dhe turistët shqiptarë të cilët duhet presin në një far pike për të udhëtuar drejt Italisë dhe normalisht përparësi do të jepet atyre që janë për arsye pune shëndetësore, studimi dhe për arsye të tjera emergjente. Po, është e qartë. Faleminderit Arment për të gjitha detajet që na sollën nga aeroporti Nën Tereza, ndërkohë